Mirëmëngjesi, edhe pse ora gati 10 është, unë tani më erdhi një ide që jap për sot, një inspirim apo një frymëzim që ju me undi ma mirë, me pas ma shumë mendime pozitive, edhe thjesht me qenë ma të lirë, ma të qetë mrena vetës. Nuk e t'ja kuptoni se na njerëzit jemi qenje njerëz pra krijesa, por që jemi energji në trup. Kjo energjia përbëhet nga frekuencat. Frekuencat neve na bojnë ose të lumtur ose të mërzitur, në bazë të mendimeve dhe në bazë të asaj se çka ndjejmë tani për momentin. Nëse do mundi mirë, nëse do në me qenë ma i qetë, mundohu sot me qenë vëzhgues i vetës tonde. Vëzhgoj mendimet tua, vëzhgoj ndjenjat e tua. Çka po ndjej tani për momentin? Çka po mendoj spori, pastaj çka po ndjej? Sepse në këtë mënyrë ti përcakton frekuencat tua. A je ma shumë gjatë ditës në mbijetesë, a je në falënderim ma shumë? A ki pra ma shumë mendime negative, apo ma shumë pozitive? A je në mungesë? A je në frikë? A je ma shumë dashuri? A je ma shumë në falënderim? Apo çka je? Kjo, gjitha këto pra përcaktojnë frekuencat e tua. Në bazë të frekuencave, ti krijon një fushë elektromagnetike. Në bazë të kësaj fushës elektromagnetike, ti edhe njihesh ndryshe, por edhe tërhek ndryshe. Tani, për atë thomune, me meditu veç nuk mjafton, e mos me qenë vëzhgues gjatë gjithë ditës tonde. Mënyra ma e mirë edhe niveli ma i lartë i vetdijes është pra kur ti vëzhgon veten tonde gjatë gjithë ditës pothuajse. Është e vështirë me vëzhgu veten gjatë gjithë ditës, po mundësisht në të shumtën e kohës, sa më shpesh që mundesh. Kjo të ndihmon ty më shumë ti me qëndru i qetë, me qëndru tek vetja jote i centrum, mos me hup fokusin nga bota e jashtme. Sa më shumë që vëzhgon veten, aq më mirë i menaxhon frekuencat e tua, energjinë tonde. Dhe aq më mirë pastaj ti gjatë ditës ki me u ndje vet, edhe ki me tërhek edhe njerëz, edhe situata në jetën tonde. Pra, vëzhgoje veten tonde, është vërtet një ushtrim super i mirë. Kjo më ndihmon mu jashtëzakonisht, edhe çdo ditë unë këtë mënyrë jetoje, e kom stil tjetës, edhe kjo më ndihmon jashtëzakonisht shumë. Kur më ndihmon mu, sigurisht që kam më të ndihmu edhe ty, por vetëm merre, pranoje, ushtroje, praktikoje edhe shife ndryshimin tënd në mbrëmje, apo dhe gjatë ditës natyrisht. Mirë pofshi.